Mi kënduar shumë kong dashuris, vendit, du më thonë kong tjash zakonshme, dhe cilat kanë dhënë edhe mesaje të fantastike dhe shumë të mira. Kjo është që të bëm veçante edhe në tekstet, a i kontrolon kështu mirë, edhe a ka ndodhur për shembull me ndru tekstin gjatë incizimit kongës ose diçka që ndoshta të ka pëlqy pak ma shumë? Po, ndodh për shembull, kur shkojmë në incizim, aty në bashkëpunim, në koordinim me autorin e tekstit, me kompozitorin, me personat, me ekipën me cilë punaj, po. Na përshtatët në rrim, diçka ose në refren, atëre pa problem aty për aty. Ndrohet diçka. Ndrohet, po. Ka edhe këngë cilat i kom marë, po në momentin kur i kom dëgju, kur nuk ka qenë ajo që ka mu, nuk më ka pëlqy, atëre nuk e kom lansu heq. Po du me dalë me qënë se sot është një sitit në ndorje dhe të gjenë gjithmonë në koncerte, e donë, si ke po aftyrat e shqiptarve në diasporë? Për një stetit në ndorë, për shambull. Dhe si ishe ata njerës të cilët vinë për ty edhe qmallën do shta edhe për vendin e tyre? Me bo krasimin tash, me vitet shumë a herët, se ku po me ndoj dhe thëmë, o zotë, sa shumë vite kam shku, as vetë nuk po besoj. Ka qenë situatë krej tjetër e para luftës, situatë tjetër mas luftës dhe këto 10 vitet e fundit. Për para, qasja ka qenë shumë e fështirë për gurbetqarët, sepse rjetet sociale e kanë bëtë vetën, na e kanë letësu komunikimin me njën i tjerë, trinë me u qmallë, për shambullë sot dhe thretën vajbrëshe me kamerë, dhe unë e kam plët familjarë në diasporë që jetojnë edhe deri në Australi, e kështu që e hjek mallin. Për para ka qenë shumë e fështirë, vetëm muj me thonë lirisht që koncertet, prezentimet tona kanë qenë ato që i kanë bashku shqiptart me zveti. Për shambull, këshku në Amerikë, shqiptart që kanë qenë janë bashku në një fest, aty besa edhe një janë njoftu të rinjt me zveti. Martesat. Ka pas martesa normal, me sy më sy, jo me follow në Instagram. Ka qenë shumë... Atmosfera. Ma e mirë, ma e ngrohtë dhe ma reale. Edhe tash është vlera, po tash është shumë aletë, për shambull, më ka ndodhë vetë, këmë qenë New York, sot mas jëmë taku me shushtemija Dibrës, mas një muje i këmë taku në Dibrë, ose në Preshev, ose në Ferizaj. Gjitha trevat shqiptare, kudo? Sot i takon gjitha ndej, e për para ka qenë shumë afshtirë, mali ka qenë për vendlindjen shumë a i madhë, edhe se prap diaspora është ajo që në mbani dhe, e vlerësoj shumë, kemi malë për njën i tjetërin, edhe pse kove të fundit edhe ne ku pëjetojmë në Kosovën vendin tonë, po kemi malë për njerës që kemi familje në Prishtinë. E sakt. Pak nuk e di pse jemi largu prej njën i tjetërit. Pak po, është shqetsu se kjo fakt, sepse ne shqiptarët si tradite kemi edhe bashkimin me familje, qajen për të apirë bashkë në një pasdarke. Pra po është ai bashkimi, po jo që shka që jemi për para. Definitivisht pajtohem këto, jo veqon, po krejt pajtohen, edhe i kanë të më thonë të njëjtat problemet gjithë. Jo që e bojnë me qëllim, po ndoshta spontanisht del, apo Pepina e qonë fëmijën në kopsht, ose në shkollë, po takohemi, pepim një kafe, edhe mandej takoshën, e me motrat e mija takohënë në mëngjes, gjdo mëngjes pi kafe, mandej, hej, apo vjen, hej, që sa s'ku mardhë me nejtë ti? Se kafja i ka fajët. Kallojnë mujtë, nda shkojmë të njën atjetër në shpesë, se takohemi gjdo ditë pim kafe.